Në këtëri, cili ka qërë motivi që ju ka bërë juve që të mene kreju në AK-s gjithësht dekën e alianës për armine Kosovës në Gjilanë? Motivi që më ka shtyrë mua të marri dekën e AK-s në Gjilanë është duke parë gjendjen në komunë, duke parë të arriturat në komunën e Gjilanit, duke parë ngecjet përditshme, më ka shtyrë mua që si antari kryesis deri tashme të kandidoj për kryetar të degës Aleancës për Armine Kosovës, dega në Gjilan, edhe me përkrajen e strukturave të Aleancës dhe me përkrajen nga ishën në kryetari Ameti Sufi dhe përkrajen e kryetarit Ramush Haradinaj, me knajsi shumë të madhe e kam pranu këtë post dhe do të punoj për të mirën e qytetarit të Gjilanit. Njëkosisht, del që tjeni kandidati i parë, gjithësisht kandidati i parë i cili ka pranuar që t'i futet garës edhe për të marrë kreju në komunës, gjithësisht i në kandidati i cili do të kandidori për kryetar të komunës e Gjilanit. Çfarë po karakterizon në punën të uaj? Është një veti e mirë në Aleancë për Armine Kosovës për një arsye të vetëm se ne në procesin zgjedhore kemi kalu shumë mirë, shumë barë ka shku procesin zgjedhore dhe qysh në fillim në start kemi startu me punë. Punën tonë cila ne karakterizon këtu në qytet është mos përmbushja e obligimeve të kuvendit komunal ndaj qytetarëve të komunës e Gjilanit, më ka shtyrë mua që gjitha dit jem teren. Në gjitha në ndegë, dikun kemë rrëdhë 60 në ndegëve, me vizitat e tyre në teren, shojmë shumë probleme. Kështu që asë njëherë këj pushtet nuk ka mund të ullet në nivelin e qytetarit. Por, ne, me punën tonë në teren, arrim që të identifikojmë të gjitha problemet, ti shenojmë, ti trajtojmë ato probleme dhe t'ju ndalim dim qytetarëve Gjilanit në çdo kohë dhe çdo moment që na jepet mundësia. Zonë Kadriva, do thotë kjo se tashmë ju keni nisur fushatën për kryetar komune? Po, fushata për kryetar komune thjeshtë nuk ka nisë zyrtarisht, mirë po duke marë parasysh që në gjitha venet evropiane, viti kalendarik kur është fushatë zgjedhore njëhet si vit zgjedhor. Edhe këtu në Gjilan është një vit zgjedhor, jemi në zgjedhje, dikun në 7-8 orë, jemi në të interesumë Aleancë, pak ma herë se të tjerët, mirë po organizimin cilin e kemi, në teren edhe në parti, na mundëson që të mirëmi me qytetarë sa ma herë tjetë e mundun, t'i plësojmë gjitha mëngësit cilat i kanë, t'ju dolim në ndim qytetarëve, se ne jemi vetëm argat të këti populli.